ekipet janë pothuajse gati në njëtin nivel fizik. Po them janë 70% apo 60% kapacitetit vetë që duhet kishin në një kampionat tjetër, qoftë kampionatin e kaluar. Kampionatet kanë qenë në për vendet e tyre, kanë qenë shumë të sforcuara, pra kanë qenë periudhë shumë ngushtë me ndeshje 3 herë në javë, kështu që nuk pres që futbollistët kanë freski fizike, nuk po ka surpriza. Janë kryesisht ekipet që kanë qenë mirë vendosur, Franca e shoh potencialisht, pavarësisht jam tifoz me Gjermaninë, por Franca është thjesht në kulmin e vet. Qartë. Shoh sigurisht potencialisht Italia është një sport totalisht me, më thonë, me ekip kaq shumë kompakt. Ndryshe nga Italia Garth, po them, e cila lundë shumë mbrojtje, tash që kanë një futbol shumë shpejt, lundë gjithë bashkë. Do të thonë, shoh 4 ekipe, 4-5 ekipe shumë të forta që asnjë nga ne të paktën në këtë moment nuk mund të parashikojë se kush do të jetë kampione. Thash në letër është Franca, sepse e thon numrat, e cila është ekip ëndrrësh.